Avionët luftarak izraelit kryen të njëjtën vonë sulmet e tyre më intensive në Libanin Jugor në gati një vit luftë, duke përshkallëzuar konfliktin mes Izraelit dhe grupit armatosur libanez Hezbollah, pavarësisht thirrjeve për përmbajtje. Shtëpia e Barr tha se një zgjidhje diplomatike ishte e arritshme dhe urgjente. Gjithashtu edhe Britania bëri thirrje për një armë pushim të menjëhershëm mes Izraelit dhe Hezbollah. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shqetësuara për një përshkallëzim të mundshëm të konfliktit, tha zëdhënësia e shtëpisë së bardhë në një konferencë për shtyp. Mbreshërit intensive pasuan sulmet në fillim të javës për të cilat Libani dhe Hezbollah fajstuan Izraelin, që hodhën në erë radiot e dorës dhe biperat e grupit militant, duke vrarë 37 persona dhe duke plagosur rreth 3000 të tjerë në Liban. Në operacionin e sejntes, Izraeli lëshoi 10 bomba në të gjithë Libanin Jugor, ndërkohë nuk pati raportime të menjëhershme për viktima. Mediat izraelite njoftuan se 10 avion luftarak goditën objektivat e Hezbollahut, përfshirë rreth 100 raketa hedhëse, dhe ushtria izraelite është zotuar se do të vazhdojë të sulmojë Hezbollahun. Në një fjalim televiziv të njëjtën, udhëheqësi i Hezbollahut Hasan Nasrallah tha se shpërtimet e pajisjeve të komunikimit të martën dhe të mërkurën kaluan të gjitha vijat e kuqe. Armiku doli për te i çdo kontrolli, ligji dhe morali, tha ai, duke shtuar se sulmet mund të konsiderohen si krime lufte ose një shpallje lufte. Izraeli nuk ka komentuar drejt për drejt mbi shpërtimet e biperave dhe radiove të dorës, për të cilat burimet e sigurisë thonë se ndoshta janë kryer nga Agjencia Izraelite e Spionazhit Mossad, e cila ka një histori të gjatë të kryerjes së sulmeve të sofistikuara në tokë të huaj, shkruan agjencia e lajmeve Reuters. Misioni libanez në OKB tha në një letër drejtuar Këshillit të Sigurimit të njëjtën se Izraeli ishte përgjegjës për shpërtimin e pajisjeve nëpërmjet mesazheve elektronike dhe eksplozivëve të vendosur në to përpara se të arrinin në Liban. Lidhur me këtë çështje, të premten do të mblidhet Këshilli i Sigurimit i OKB-s prej 15 anëtarësh.